Shkojmë live me Zotin Berisha. Ndaj dhe të shfrytëzoj këtë rast për të ftuar çdo qytetar dhe qytetare të këtij vendi të kontribuojë me praninë e tij në suksesin e protestës. Paralajmëroj të gjithë llojet e policive se çdo presion, çdo qëndrim, çdo përpjekje për të intimiduar, për të dhunuar, për të penguar popullin opozitar do të regjistrohet dhe do të marrë ndëshkim personal të merituar ligjor. Paralajmëroj të mos provokojnë protestuesit. Është vërtet që vapa dhe temperaturat janë të larta, por më të larta janë temperaturat e brendshme të njerëzve që vinë të protestojnë ndaj këtij regjimi. Nesër pra është një ditë e madhe. Nesër është një ditë frymëzimi, një ditë betaje të vërtet. Opozita zbret në shesh si opozitë e vërtet pas kaq vitesh. Edi Rama është i ftuar të mendoj dorëheqjen e tij sa më parë.